Kan kush për jetë, unë nuk kërkon të kush, po kur themi edhe vetëm pak, vetëm pak. Arbana, çakur ka. Arbana, apo të flas diçka vetëm pak. Po pa ti. Po ja zonj. E nderuam. Unë më dash tash. Shaj ti jo serbish, po shqip, ke dynja në të mbrojtur. E ke shoh. E ke shoh. Tash 90 ditë. Vetëm pak, a di pra. Ti çata kishin. Unë shaj, unë kom, mos më prek atë. Mos më prek, mos më prek. Mos më prek. Tur bjen me ti. Tur bjen ti, unë shaj. A di pse shaj, se ti je njeriu më i ulët. Provo, provo. Ai ai e zonja më shoh. Po të mbosh, se si ta i liri, ti e kot njeri, kot njeri, ke po fam, fam, kot e kot ke po fam. Për kur zhës jatë, ti e vetëm për një, vetëm që ishtish njërësit për lahen, vetëm pa një. Nuk dalë, dhe nuk dalë, dhe kjo dhe më që nuk vetëm, dhe dhe kësaj. Big mama, të ju të femi në transmitim, duan që ti. Apana, unë du të dalë për kësaj shpis. Big mama. Unë du të dalë për kësaj shpis, unë e du të dalë për shpis, ka të dalë vetëm tregoni, di studio, di sjarë. Eja flasim që tishtë bashkë. I kuptoj debatet, i kuptoj tensionin. Jo, Arbana, nuk i kuptojsh. Nuk i kuptojsh debatet, se nuk du t'ju parajgjikoj juve, nuk du, nuk kam asni pjallë për ju, po që futni një njëri plisën si ajo në këtë shpi, edhe po shtërsoni gjitha artistat, kjo nuk është e drejtë. Të lutam, ajo që nuk, unë nuk të lejoj që ta fyesh dhe ta ofendosh në transmetim. Dhe të pak, ajo mu në fynë, ajo din ku të mbreke mu edhe ti nuk e leon ta të mbyje mua. Jo, nuk leon asë njërë për një. Pa në ka Arbana, ajo nga ka fry gjithë dhe, po ku ka, a disha, më mirë ti është njëri drejtë si une, une gojë ndoshtë e kom të pistë, e fy, po nuk i boj gjerat intriga që i bon ajo. Ajo që i bën që shkon merë mua bete venzjare në përgjithë njerës që e në aty. Kap njenin, shko tjetrin, bëhet si si me lache, e vjen ty të provokon në tim ke shajtë mu sërbish. Kjo, a di që e ka atë fjallën. Ajo atë fjallën e ka mendo se të më degeneron mu para Kosovës e para Macedonisë, Shqiptarëve Macedonisë, se din se si janë punët me sërbë. Asë njerë nuk e kom shajtë sërbish, nëse e shaj, e shaj Shqipë. E shaj edhe tu, edhe se kom shajtë, a në shërbë 100.000 veta, a 5.000 veta, a sa veta më shohë. Nëse e shaj, një gjithë populli shqiptarë ma din karakterin. Unë vinë këtë dereshe me këtë paçadrën të mirëm tua. Unë në ti 20 vjetë karierë kam une. Unë 20 vjetë unë e kom dërtu gjithë shka një të ndime dhe i rinë nga një një zoj. Edhe dhe vjenë një femër e ullë si Antonella dhe më dhe mundi me shajtë e sërgjësh për shumë. Pa jo kote ka, se gjithë Shqipëria, gjithë Kosona, gjithë Macedonia. Si ka ishë për sënë të dua të të themë, që se cili për ju shqipoj nga publiku, është për liku që shqipoj lojën e gjithë se cilit. Pra ndaj kjo reality show, e ka fjatë në fundit publiku, a i vjerëson lojën e gjithë se cilit, ka e në gjithë se cilit, shqikon gjithë anë të gjithë shka që të rohë shpi, 24 orë, 24. A është reality show? është reality show, pa tjetër. Atër shka keni me fjallorin ti? Unë jam këshu. Është reality show mama. Unë jam këshu. Është reality show mama. Unë jam këshu. Është reality show e tingëri e kështu përimi gjithashtu. Reality show e rëgjama e hutë me shatë me na jo vendim. Nuk rinë dhe ti si televizion në stop. Absolutisht, absolutisht. Po thjesht për të respektuar miliona shikues si në ndjekin. Unë i respektoj, i përkullin gjithë popullin shqiptar. Unë jam Big Mama që ku ka qenë Big Mama prezent, ka qenë disponimi, atmosfera edhe humori. Unë jam Big Mama që ku ka qenë Big Mama prezent, ka qenë disponimi, atmosfera edhe humori. Unë u desh një emision që gjithë popullin shqiptar e bëjë përqesh. Unë e kërka nuk mundohet së në ta për ulli, edhe në emisionin tim. Unë e talë me vetën ti me maspari, para ekrani, fa bëj batuta me nëmërrin tim personal, e pindo shka vetën ti me të tërkën nuk e fyrë. E kjo zoja mu dhe mu leptu e dhe më fyë, e dhe mboj drish një lëke, shkomi një qësh, e dhe këtu dhe mboj tim shajt e sërbish. Jo, më janë tonel, se dikë mama, shanë këtu para milion shqiptarve shqip edhe së janë djen. Se unë kom fansat e mi, kom publikun tim, kom familjen tim e kom njësë e mi, shë e dinë zonë shkatë në të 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 të
e ti. Do të kjo është një arsye për të vazhduar të përqendruar brenda në shtëpi. Pikërisht falë çfarë Antonella duke më thënë. Antonella duke më thënë. Ku shtyn nuk lëpi. Falë çfarë Antonella duke më thënë. Antonella duke më thënë. Ku shtyn nuk lëpi. Ku shtyn nuk lëpi. Edhe unë fjalën kur e thon se do dal, edhe unë do dal. Kam tre ditë që po mendon se nuk e kam dashur. Ku shtyn nuk lëpi. Un kupstyn nuk lëpi. Un kupstyn nuk lëpi.